Me moderimin e gazetares së mirënjohur të TV1 Channel, Linda Kavaja, ka nisur spektakli organizuar nga Euromod School Shkoder, kushtuar diplomimit të studentëve të kësaj akademie. Për të festuar mbydhjen e 3 viteve të sukseshme të Euromod School, në këtë finalizim që kemi sonte të diplomimit të stilisteve të para në qytetin e Shkodrës, një duar trokitje për këtë shkollë, për këtë emër të jashtëzakonshëm që tashmë ka pa diskutim rëndësinë e saj në këtë qytet. Kanë zgjedhur me shumë shije veshjet e modeluara për t'i prezantuar në këtë spektakël, duke treguar në të njëjtën kohë preferencat për modën. Drejtoresha e kësaj akademie, Zylisa Ladibra, ndihet mjaft e lumtur që më në fund arriti suksesin në këtë angazhim, duke bashkëpunuar me Akademinë Italiane të Modës. Jam super e kënaqur që sonte del brizi i parë i stilisteve për Shkodrën. Shkolla Modet është për herë të parë në Shkodër, është Institut Europian i Modës, edhe është për herë të parë në Shkodër, që funksionon prej 3 viteve, edhe sonte janë 3 vajzat e para, brizi i parë që del nga kjo shkollë. Gjithashtu edhe dy sarta ose dy rrobaçepse të modës lart që përfundojnë sonte dhe diplomohen edhe dalin në fushën e tregut, mund të them shumë të kompletuar. Ky spektakël i mbështetur edhe nga Bashkia e Shkodrës do të mbyllej me diplomimin e studentëve, ndërkohë që atmosfera festive vazhdoi gjatë për të pranishmit.